Rasti Dehari bëri që kryetarja e Komisionit për Legjislacion një herë është deputeteve të vendosjes Albulena Haxhiu të përplaset me deputetin e LDK-s Armen Zemaj. Ndaj pretendimeve të Haxhiut se institucionet e shtetit janë përgjegjëse për siç tha vrasjen e Deharit, reagoi ashpër deputeti Zemaj duke thënë se vetë vendosje e ka shtyr astritin ta vras vetën. Është për keqardhje që edhe një herë kujtë po bëni shëmtor të krimit dhe jo deputet të Armen. Shërtore krimi tjetëri me këtë fjallurë bana. E kini shtu një e me rrave, e të në të bëni që të bëni. Deputeti Zemaj e bëri këtë akuzë në momentin kur po praktiste mbledhjen e komisionit në fillim të së cilës zhvilloi debat të ashpër me deputetën Albulena Haxhiu, duke thënë se nuk ju takon subjekteve politike të ndërhyjnë në çështje të drejtësisë për fshir edhe rastin Dehari. Interferimi në raste të veçanta është interferim në drejtësi. Thirrja për me raportu, nesër mund të thënë asnjë. Keni kap shtetin e komplet për ndërhyrjen në drejtësi. Po a e ke pa që zgjedhëm prokuror të gjyqtar të zoti Zemaj. Me telefon ka dhënë Kragovsit e Katri Veselit zgjedhëm prokuror të gjyqtar tipon pun dy hyrje në drejtësi për një rast që po janë ata deputet janë ata të shkoku ja ty në mos uftuim mos s'ka më. Jo edhe ty edhe gjithë se edhe ti do ja bën pjesë në kapjen e shtetit. Ale. Si po dëgjoj ani? A jetin çet shtet? Pas kanë shkoku ja ty. Shtet jam kur i luftoj kriminalet që kanë kap shtetin po vi luftu për det. Madje Zema i ftoi prokurorinë e shtetit të marrë në pyetje Haxhiun, pasi siç tha ajo paska fakte për rastin Dehari. Po arsyeja juve është politike. Nuk është më zbra rast. Po vdekja dhunshme aty është politika, apo kupton? Po mirë, ti po kualifikon. Nëse Dena dronë e kshatir prokurorin ty me marrë pyetje, edhe ti më tregua se ajo është vdekje politike. Po çata ajo është shqetësuar. Pikërisht do të bëj një burg. Ja do të bëj një prokurorisë që më trajtu edhe këto deklarata tua, sepse është vdekje politike. Do të thonë sepse edhe prokurori shumë mirë e din sepse po them që është vdekje politike. Vazhdo. Okej. Falëndeshëm. Më në fund po tregon pak tamam kulturë. Por, si kur nuk mjaftuan këto tensione, deputeti Zema i tha Haxhiut se pak javë më parë, për menaxhim burgjesh, ajo nuk bëri asnjë pyetje për ministren e drejtësisë Dhurata Hoxha. Jo, e nderuar kryetare, asnjë pyetje të vetme nuk ja keni drejtuar për menaxhimin e burgjeve ministresës së drejtësisë. Asnjë. Domethënë, ekziston transkripti, ekzistojnë incizimet e mediave, interesimi jot po kon politik. Kjo është ta fuzionetarisë për të cilën ne e kishim thënë. Kjo është shpirti që po don ti zonë. Lexoj, transkripti, lexoj edhe pyetjet parlamentare. Nuk e di pyetjet parlamentare, po flas për raportet që kam thirrë ministrin e drejtësisë. Dhe kjo tregon se edhe kjo thirrje e sotit nga ana juaj është politike. Deputetja vetëvendosjes Albulena Haxhiu zhvilloi polemik të ashpër edhe me deputetën e PDK-s Selvie Halimi. Ministria e Drejtësisë ju tha që nuk s'ka nevojë jo për suspendime, jo për dorëheqje të tjera të tjera. Tash ashtu. A e keni marr parasysh një njoftim të Ministrisë së Drejtësisë? Tash më kanë fjalë na po bën monolog me vetveten. Jo, po ti vetë ka një konferencë me media, ne do të flasim ju se sigurisht rasti Aratisë sa mi nuk shtakut, Ministria e Drejtësisë me një herë i me një herë suspendoi disa zyrtarë. Ka asnjë rast, ky rast unikat që ka ndodhur. Ka asnjë mas nuk. Sa mi nuk shtakun kuvent, ky rast nuk krahasohet. Ky rast nuk krahasohet mas nuk. Keni nevojë më për shërtor të krimit edhe të regjimit. Jeni deputet kuvendit të. Po kush jeti më me Sudi kanë ashtu. Lutem Albulen. Nuk thash të mos suspendohet askush, as nuk thash të mos jepet dorëheqje. Por thash, rasti është aq i rëndë sa që nuk e justifikon asnjë pezullim, asnjë dorëheqje këtë rast. Por kërkoj që pa jo vlerësimi yt, kërkoj që të ketë edhe pezullime edhe suspendime, madje edhe ndjekje penale edhe për kryesit nëse ka kryes edhe për shtytësit nëse ka shtytës. Edhe kështu të kërkoj deri në fund. Edhe i qëndroj kësaj mrapa. A ja arri, unë nuk jam personi i specializuar që kom thirrje për atë, por do të kërkoj vazhdimisht. Edhe nuk do të ndalë kërkesa vetëm për këtë rast, po edhe për rastin tjetër të kësaj familje që i ka ndodhur. Pas tërë këtyre tensioneve, antarët e komisionit nga radhët e pozitës e lëshuan sallën dhe të njëjtën e bën edhe antarët e tjerë të këtij komisioni. Kësisoj nuk u mor vendim rreth kërkesës për raportim të krye prokurorit të prokurorisë themelore të Prizrenit Syl Hoxha dhe ministres së drejtësisë Dhurata Hoxha.